tingujt e kësaj muzike vinë për herë të parë në skenën shqiptare. Bëhet fjalë për Simfoninë e Shostakovic, koncert për violin dhe orkestër, të dirigjuara nga gjermani Eckart Witczig. Yes, I'm very happy to be the second time here. Last time I did the Jam I lumtur që ndodhem në Tiranë për herë të dytë. Bashpunimi I parë ka qenë me orkestrën e operas për Don Giovannin, ndërsa ky koncert ka një program mjaft interesant me pjesë nga vendi im si Beethoven dhe Brahms, si dhe një premier për publikun tuaj nga Shostakovich në orkestër dhe violin solisten Blerta Ristani. Dirigjenti Gjerman thot se ka përzgjedhur një program I cili lidh kulturën Gjermane dhe mendimet rreth të qenit I lirë, e kjo ndihet tek muzika e tre kompozitorve, Beethoven, Brahms dhe Shostakovich. Liria është lajtmotivi I jetës. For sure, music has a double side. You can always. Ky koncert jep dy anët e medaljes. Nga njëra anë shfaqet alegria dhe emocioni dhe nga ana tjetër pasqyrohet pesimizmi I ndërthurur me refleksion. Kompozitori I përzgjedhur për këtë koncert është Shostakovich, I cili ka vuajtur diktaturën staliniste, por nga ana tjetër ai kurrë nuk u dorëzua, por shikonte optimizmin dhe dritën edhe në atë sistem. Nga ana tjetër Brahms përcjell muzikën plot emocione dhe të butë që jep mesazh të qarta për lirin. Ndërsa violinistja thotë se ishte një eksperiencë mjaft e veçantë. Për fatin tim të mirë, kam gjetur një gjuhë jashtëzakonisht të përbashkët me dirigjentin, I cili më kuptoi që me provën e parë që okay, ti po tregon të njëjtën histori që kam ndërmend ta tregoj edhe unë. Është një muzikë shumë e bukur, pesimiste, është shumë e përgjithshme ta themi, po ka grotesk, ka sarkazëm, është errët kështu, po pasaj bam me njëherë qelet, ka surpriza, ka gjithmonë një gjuhë muzikore shumë interesante, shumë të bukur. Edukimi përmes kulturës e ka entuziazmuar dirigjentin gjerman të suksesshëm në nivel ndërkombëtar, Eckart Witczig. Ai është tashmë prej shumë vitesh aktiv në fushën e edukimit të njohurive mbi muzikën. E veçanta e këtij artisti është mënyra si e prezanton muzikën klasike për të prekur nga të gjithë. Një gjë të tillë e bëri dhe me nxënësit e liceut artistik Jordan Misja në Tiranë. Mendoj se është shumë e rëndësishme që të futemi në traditë dhe nga aty të nxjerrim bashkohoren, sepse ne jemi të gjithë njerëz modernë. Por edhe muzika moderne ka nevojë të mbështetë terrenjet e klasikes. Edhe muzika e Shostakovich është shkruar 50-60 vjet më parë, por është mjaft bashkohore.